Biznesmeni Shkodran Pëllumb Gjoka i arrestuar mëngjesin e të ejtes me urdhër të SPAK, rezulton të ketë fituar statusin e investitori strategjik me firmën e kryeministrit Edi Rama. Në korrik të vitit 2021, Komiteti Investimeve Strategjike miratoi statusin e investitorit për projektin Silver Sand Resort me subjekt aplikues Imperial Group. Kompania përfituese zotërohet në 56% nga Pëllumb Gjoka dhe pjesa tjetër nga familjarët e tij Kold dhe Alida Gjoka. Partia Demokratike në opozitë e ka akuzuar shpesh publikisht Pëllumb Gjokën se është angazhuar për blerjen dhe sigurimin e votave në favor të Partisë Socialiste të Edi Ramës. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi edhe para pak javësh Gjokën për blerje votash në favor të kandidatit socialist për kryetar të Bashkisë së Shkodrës, Benet Beci, lidhjet e Gjokës me socialistët, duke si janë shpërblyer me miratimin e lejes së posaçme për ndërtimin e resortit në Velipoj. Sipas vendimit të Komitetit të Investimeve Strategjike, projekti i Pëllumb Gjokës llogaritet të kushtojë rreth 50 milion euro dhe parashikon ndërtimin e dy strukturave hoteliere dhe një seri apartamentesh për shitje.